Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm dhe me diell, me kalime të pakta vranësirash në pjesën jugore të territorit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 19 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale pritet të jetë 32 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekondë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic, 20-30 gradë Celsius. Podujev, 20-29 gradë. Skënderaj, 21-31 gradë. Pej, 22-29 gradë. Prishtinë, 21-31 gradë. Gjakov, 22-32 gradë. Malishev, 23-32 gradë. Gjilan, 22-31 gradë. Ferizaj, 21-31 gradë. Kaçanik, 19-29 gradë. Prizren, 20-31 gradë Celsius.